Përshëndetje, përshëndetje, shpresoj të jeni gjithë mirë, gëzuar, gëzuar, mesin e javës të mërkurën, jemi përsëri së bashku, shpresoj të jeni duke kaluar një javë të bukur. Më thoni, si po ja kaloni, si po ju shkon, nuk e di çfarë orari mund të jeni, në dark, në mëngjes, në pasdite. Do të ishte kënaqësi të bëni një bashkëbisedim edhe të një pak më shumë se me çfarë po merreni në fakt. Përshëndetje, përshëndetje nga gjitha anët. Do ju falenderoja përzemërsisht komunitetin e shkollës së jetës në fakt në Facebook, grupin në Facebook që rritë çdo ditë. Jemi bërë së bashku 5100 anëtar. Dhe ju falenderoj për shumë nga ju që keni ftuar njerëz të rinë në grup, siç ju bëra thirrje herën që shkoi. Besoj që mënyra më e mirë për ndihmuar diku tashmë është vetëm ta sillni në grup, ta ftoni. Dhe ti uroj mirëseardhjen së bashku, sepse mendoj që patjetër që vlerat e informacionit që ne ndajmë në këtë komunitet, besoj do të përshtaten të gjithëve, dhe secili do të gjejë veten e tij diku dhe në diçka. Kështu që jam e sigurt për këtë, por diçka tjetër që doja të përgëzoja në fakt është për punën e palodhur që ju bëni veten tuaj duke qenë pjesë e komunitetit të shkollës së jetës. Mendoj që vërtet është një punë kolosale. Unë e them gjithmonë që puna më e vështirë që njeriu mund të bëjë sot është puna që bën me veten e tij. Kështu që një përqafim të gjithë virtual dhe do doja të përqafoni veten tuaj kudo që jeni, sepse patjetër që dashuria për veten tuaj është shumë e rëndësishme. Për ta përgëzuar veten tuaj që keni qenë në këtë grup edhe jeni vazhdimisht duke marrë informacion dhe konsumuar gjëra të reja në mënyrë që të ndihmoni të zhvilloni veten tuaj në fusha të ndryshme, duke filluar edhe me zhvillimin personal patjetër, por doja që të ndalohesha dhe të ju falenderoja ju në fakt për të gjithë kohën dhe mundin që fusni, duke na ndjekur dhe duke shpenzuar kohën tonë me ju. Ose kohën tuaj me ne në këtë rast, sepse është shkëmbim energjie çdo gjë. Ju falenderoj për kohën që i dedikoni vetes dhe për shpresoj të jetë një kohë e vlefshme që mendoj që vërtet investimi në veten tënde asnjë nuk shkon kot. Kështu që një përqafim për të gjithë ju. Atëherë po ftoj në fakt miqit kësaj herë përsëri në shkollën e jetës, do vazhdojmë bisedat tona në fakt që kemi filluar mbi shëndetin dhe kujdesin për lëkurën. Kështu që Julinda Basha do na vit të na flas pak më gjatë rreth kujdesit për lëkurën, në fakt për meshkujt e komunitetit të shkollës së jetës. Shpeshherë ju lëm veç, sepse mbasi kjo energjia e fortë e luaneshave, nuk e di çfarë është, por do doja që të ju jepni pak më shumë vëmendje dhe pak më shumë përkujdesje për gjithë informacionet që ne ndajmë në shkollën e jetës, në mënyrë që të jenë të vlefshme për të dyja palët, sepse patjetër shoqëria nuk asnjëherë nuk rri me një këmbë zhvillimi, duhen të dyja këmbët e forta të ndihmojnë njëra tjetrën, të mbështesin njëra tjetrën në mënyrë që të bëjmë një punë zhvilluese të gjithë së bashku. Përshëndetje Ana, përshëndetje. Kënaqësi biseda dhe kënaqësi që shihemi dhe live këtu në Instagram. Për shumë nga ju që mund të jeni pjesë e Instagramit akoma, nëse e doni ta konsumoni informacionin pak më lehtë në Instagram, mund të më gjeni tek shkolla e jetës Elona Lopari dhe në Instagram. Atëherë Julinda, jemi gati? Sepse unë kam telefonin në regjistrim. Nuk e di nëse je gati të fillojmë bashkëbisedimin tonë. Nëse jo, unë do të bisedoja pak rreth një pyetje që është bërë në komunitetin e shkollës së jetës në fakt se si funksionojnë algoritmat e medjave sociale. Ndërkohë tashmë puna ime, përshëndetje nga Boston, shumë bukur. Ose desharova, kemi shumë zonja dhe nga Boston që janë bashkangjitur grupit nga komuniteti i gocave të Bostonit. Kështu që ju uroj personalisht mirëseardhjen
është kënaqësi patjetër të ju njohim më mirë dhe shpresoj që dhe këtë grup ta gjeni po aq të vlefshëm sa komuniteti tek të cilët ju jeni mbledhur të në Boston. Kështu që ju uroj mirëseardhjen edhe ju. Dhe siç po e nisja në fakt, do të flisja pak më shumë derisa ju linda mbase të lidhet. Për algoritmat e medjave sociale. Tashmë normalisht medjat sociale janë bërë një metodë komunikimi, kështu që patjetër të gjithë platformat e ndryshme kanë pak a shumë ato veçantitë e tyre, dhe në mënyrë që sot të bëjmë impaktin që duam me punën që kemi, nuk ka rëndësi çfarë pune ti ke zgjedhur të bësh, por patjetër që medjat sociale janë një formë shumë e fortë që jo vetëm për të zgjeruar atë projekt që ti ke apo atë supermarket që ti ke apo edhe të bësh networking për të njohur njerëz në fushën tënde. Patjetër që të gjithë këto platforma të ndryshme i ofrojnë këto mundësi. Kështu që po nis në fakt me Facebookun, sepse Facebooku na them gjithmonë është platforma më aktive në fakt dhe është platformë shumë e mirë për komunitete, sepse grupet e Facebookut të lejojnë shumë features në mënyrë që të ndashim informacionin dhe më lehtë dhe patjetër të riqësh audiencën edhe me nëpërmjet lives, që janë në fakt forma më e fortë e komunikimit në kur na vjen kur flasim për content, sepse patjetër duke parë dikë në video është gjithmonë më mirë se kur shkruajmë një post për shkak të caktuar. Facebooku ka ndryshuar algoritmat, sepse ndërkohë platforma po zgjerohet. Mark Zuckerbergu besoi e shtroi rrugën për shumë vite, ku njerëzit patjetër që mund të kishin visibilitet më të lartë dhe në forma që quhen organike. Nëse postoje më parë, para shumë kohësh një post, atëherë do shite para shumë e gjithë misia jote në Facebook, njerëzit që ti e lidhur. Edhe në grupe ka qenë njësoj në fakt, por pa tjetër në zhvillimin e botës, si është terma e dur në fakt shqip kapitalist në base, pa tjetër që algoritmi është ulur dhe visibiliteti që ti merë nga në mënyrë organike është dhe më i pakot, kështu që edhe nëse ke njerëz që je lidhur në Facebook në përmjet misive, pa tjetër një post që ti bën, nuk e shohin të gjithë, e shohin një pjesë shumë e vogël. Po ashtu dhe në grupe, nëse në grupe nuk ndesë njoftimet, që është ajo notification lartë në anën e djast, atëherë, pa tjetër që ti shikon vetëm postet që janë highlighted, apo postet më të fundit, ose postet që kanë më shumë engagement quhet, apo bashkëbisedime, sa më shumë bashkëbisedime bëhet në një post, patjetër që Facebooku merr një sinjal ose algoritmat ose kompjuterat që operojnë, patjetër në këtë rast jam kompjuterat që operojnë, merr një njoftim që ky post duhet i dhënë më shumë vëmendje dhe patjetër që ky post i tregohet më shumë njerëzve ose anëtarëve të grupit. Për shembull këtu në shkollën e jetës, nëse një post nuk merr shumë bashkëbisedime apo dhe reagime, që quen ato loves, likes, ato përqafimet që jepen në përmjet emojis. Pa tjetër që edhe posti nuk i tregohet shumë njerëzve që mund t'jen pjesë e grupit. Kështu që pra na kemi her pasere vën lajmërime që në mënyrë që ne të gjemi një mënyrë tjetër të rrim të updatuar se që fa ndodhë në grup, duhet që të ndezim notifikime tek jo vetëm tek highlights, tek postet që kanë më shumë reagime dhe komente, por patjetër edhe tek all posts, në mënyrë që të shohësh direkt se çfarë fjala dur në shqip. Më ndihmoni që të shohësh të gjithë postet që postohen në grup pavarësisht engagement. Okej, okay, kjo është fjala dur. Pavarësisht reagimeve. Unë do të kem kontaktin e syve në vakt në grupin tim të Facebook, por ju që jeni lidhur nga Instagrami, kështu që mund të shihni pak pa kontakt syri, sepse patjetër do të përqendrohemi në një vend.
në mënyrë që të jemi dhe më përqendruar në informacionet që jap dhe nuk ka rëndësi besoj zëri ka është I rëndësishëm në këtë rast për të marrë informacionet e duhura. Në fakt kjo është një nga temat që është shkaktuar nga një pyetje përgjigje në shpeshherë në grupin e shkollës së jetës, pyesim shpesh se çfarë temash të interesonin ju në fakt më shumë, ose pyetje përgjigje të fushave të ndryshme. Kështu që kjo është një nga ato kërkesat e antares tonë të dashur ose pioneres së shkollës së jetës Arbonne Lavdarit. Kështu që Arbonne shpresoj të jesh këtu, nuk të shoh dot akoma në komente, po më vonë pasi të mbaroj live, do mundem që të futem. Dhe kjo është një nga pyetjet që ti bëra. Kështu që pak a shumë kështu funksionojnë algoritmat në Facebook, patjetër në Instagram, me që jemi në Instagram live direct. Në Instagrami është pak a shumë një lloj dinamike tjetër. Normalisht jep më shumë prioritete Reels. Videove të shkurtra, kështu që Instagrami ka më shumë prioritet Reels, kështu që sa më shumë Reels të bësh, aq më shumë reach ato marrin apo vizibilitet, ku ndiqen e vetëm nga njerëzit që ti ndjek, por edhe nga njerëz që duan të ndjekin ty. Kështu që Instagrami pak a shumë funksionon me algoritmin e Reels, po patjetër edhe Stories apo historit kanë shikueshmëri të lartë. Sepse njerëzit janë gjithmonë duke marrë informacionin në mënyrë të shpejtë apo duke ndjekur rrugtimin tënd duke të parë në stories. Kështu që pak a shumë të do thoja edhe për Instagramin. LinkedIn në fakt është një platformë që ka qenë shumë profesionale, ka qenë me atë energjinë rënd e network-ut profesional ku secili ishte, në fakt është përdorur më shumë për të kërkuar punë, shumë vite, unë kam përdorur shumë të platformë në pozicionin e mia sigurime njerëzore, por patjetër edhe në sipërmarrjen që unë bëj, sepse kam të bëjmë biznese, është një platformë vazhdon të jetë e fuqishme për të ndërtuar dhe për të gjetur pak a shumë connection cilësore, apo lidhje cilësore, për të gjetur njerëzit e duhur, që mund të ke nevoj për atë punë që ti bën, apo dhe për të network, për të çuar projekte përpara. Tashmë në fakt është përdorur, është ndryshuar pak a shumë si Facebook. Në fillim nuk jepi shumë prioritet videove apo edhe posteve që kanë që shoqërohen me foto. Por tani është zhvilluar goxha kjo pjesë. LinkedIn I jep më shumë prioritet pollave. Pollave janë pyetësore të besërship, nuk e di si mund të quhet ship, ku ti bën një pyetje dhe ka I jep dy opsione audiencës, audienca zakonisht zihet një nga opsionet. Kështu që pak a shumë LinkedIn I jep kësaj gjëje prioritet. Megjithëse platforma siç thash po zhvillohet çdo ditë dhe të gjithë platformat duan pak a shumë që ti mbajnë njerëzit në platformën e tyre. Kështu që kjo është synimi I të gjithë platformave. Kështu që kur mbase vendosim linqe të ndryshme që drejtojnë audiencën në vende të ndryshme, për shembull I çon nga LinkedIn në Facebook apo nga LinkedIn në Instagram, patjetër që LinkedIn të ding, të tërheq pak veshin, dhe thotë që duhet I mbajnë njerëzit në këtë platformë. Kështu që besoj kjo është gjëja më primare e LinkedIn-it, por patjetër LinkedIn-i po shndërrohet edhe më shumë edhe si një platformë më sociale, ku njerëzit jo vetëm postojnë poste për anën profesionale, por edhe për anën personale, sepse patjetër që kanë kuptuar këtë që kanë kuptuar gjithë, që neve konektemi me njerëzit personalisht dhe pastaj ndihmojmë njëri tjetrin profesionalisht. Gjithmonë fillohet nga kjo. Kështu që besoj që është kuptuar kjo dhe prandaj platforma ka ndryshuar. Për platformën e LinkedIn, siç thënë, algoritma pak a shumë funksionon njësoj. Atëherë më duket sikur kemi tyra. Julinda, nëse je gati, mund edhe të më ndërpresësh. Përshëndetje. A më dëgjoni? Unë të dëgjoj,
pa ta, unë nuk mund të arë pak Facebook-ur, nëse ti mund të është ta apësh nga jote se kam telefon në punë në Instagram, nëse të gjosh, okay. Besoj, po, mund të të gjoj. Ok, uaj, në fali për Vonesën, ha? Je me Vonesë të takim, jo fashionably late. Shu që unë po i merja po i beve pak më shumë informacion në rreth algoritmave, shu që mund të fundi një direkt. Shumë interesate në gjdo moment është gjë shumë e mirë pozitive për të mësuar, edhe përpua gjithë më kënajsi të jem këtu, po ndo një është këtë që i ben trafikut edhe ngelesh në trafik, përse dëshiro t'jesh në ko, po ja që këshu është jeta moderne të themi. Më vjen mirë që je këtu, mund të falim pa tjetër dhe pa nxitime, pa dëme se nga njerë kur nxitohesh aman, andej është një bote. Ja, nuk isha unë timon, unë isha e gati për Zoom, mirë po isha lidhër me telefonit tim shoqi, po nuk e hape kamera, unë të dëgjoja, po nuk... Prandaj thashë, okej, dhe më thënë, po ikim në shpi tani edhe 10 minuta me vonesu pa puna, na falin gjithve. Edhe ja si që kemë harë nga pikniku, shu që përshëndetje gjithë shkollës jetës, edhe shumë... Pikniku, shumë. Po, piknik, po këshim bërde petula për piknik edhe u kënaqë. Shu që... Me këtë ditë me kujdesin për shëndetin edhe petulat. Po, pas ka ecëm gjatë 25 minuta në këmë rreth ujtë, kështu që na falet edhe ngrënia petullave. Janë pleasures of life, janë kënaqësitë e jetës, mendoj çdo gjë në moderim, nëse e privojmë veten ashtu bëhet më keq, kështu që çdo gjë në ekuilibër i thon shumë faleminderit. Ja, porosita dhe gotë në ujë, se sa erdha me vrap, kështu që gëzuar, ja, gëzuar me ujrat tanë të rëndësishëm. Përshëndetshëm. Përshëndetshëm edhe për të ushqyer dhe trurin edhe të folurën tashmë, se çdo gjë ka atë gjën e saj. Atëherë, doja që ta përqendronim këtë live me që siç po thoja më parë, javën që shkoi biseduam shumë për kujdesin e lëkurës për gratë, për zonjat, dhe doja të merrnim pak të pjesën e kujdesit të lëkurës dhe për burrat. Kemi diçka që mund të shtojmë nga live-i tjetër, diçka që duhet të dihet ndryshe për kujdesin e lëkurës për meshkujt? Po, duhet të di vetëm diçka se fiziologjia e lëkurës së meshkujve, do me thënë është ndryshe nga ajo e grave, mirë po kujdesi i mirë fillt nuk ndryshon. Si që thamë, do me thënë është do moshë që në femiri e deri tek fëmijët më të vjetër, të moshën e vjetër nuk kam shifta që uaj fleshëri, po deri në fëmijët më të vjetër, është shumë e rëndësishme pastrimi. Dhe me thëmë pastrimi dhe kujdesja mbrojtja nga djeli, kështu që duke pasur të njëjtat qëllime, dhe me thëmë mbrojtjen e lëkurës, mbrojtjen nga plakja e parakoshme, dhe të gjitha këto nga ambienti dhe të gjitha gjërat fiziologike që ne jetojmë, dhe me thëmë, është rëndësishme që të kuptoj fizionomin e lëkurës së burrave. Lëkura është pak ndryshe. Mirë po, duke u adaptuar si pas nevojave që ka lëkura e burrave, janë bërë dhe produktet për të përshtatur lëkurës të tyre. Dhe prandaj dhe jo më kotë gama, ajo kiti ose seti që i themë në Shqipë, se unë e kam gjithmonë në frëngjisht, ajo gama modele para. Seti burave është ndryshe dhe ajo që është dhe më ndryshe është ka dhe më pak produkte, sepse si që dim që dhe burat nuk janë aqë të vëmëqër, ja, në shumicën e rasteve, do me thënë, nuk janë aqë shumë të kujdesshëm që ti bëjnë të gjitha ato etapat njëra pas tjetërës, po sikur dhe gratë që janë më pak më të kujdesshme, mirë po, me kalimin e kohës jemi duke parë dhe ndryshimin e nga dalt, por të rëndësishëm të marrjes ose të kujdesit të lëkurës dhe burrat për veten e tyre. Edhe kjo është shumë inkurajuese dhe inkurajojmë sepse dhe ato e kanë lëkurën posik dhe gratë dhe pse ka ato karakteristikat e veta dhe është po ashtu
e gatshme për të prekur nga dielli apo për tu dezhidratuar, si quhet, kështu që është e rëndësishme që të mbrohet dhe lëkura e tyre. Dhe sigurisht edhe ato kanë dëshirë që të kenë një lëkurë sa më të shëndetshme, më uniforme, sa më të pastër. Për ata është e rëndësishme dhe kanë shumë pak atë kujdesin për kujdesin sistematik, për pastrimin sistematik në thellësi. Për shembull, gra shkojnë më shpesh për të bërë një facial, një pastrim fytyrë në thellësi me ashtu, kurse burrat e kanë më pak zakon, të themi. Mirë po, edhe ata e kanë të rëndësishëm, sepse dhe ato kanë pika të zeza, kanë gjendra e ndyre që janë të rëndësishme që të pastrojnë dhe të lëkurat të jetë sa më e shëndetshme. Ne kemi një gamë fantastike që është e bërë për ta, një kit fantastik që është e përgatitur për Një bukre. set me kremra. Po, një set me kremra që është e përgatitur, po jo vetëm kremra, se kemi dhe një shampo që është për flokët dhe për trupin në të njëjtën kohë, ato mund ta përdorin komplet. Unë erdha me vrap, kështu që nuk i morëm produktet t'ua tregoj, sepse im shoqi i përdor të gjitha ato dhe janë në banjo sigurisht. Kështu që nuk po ju çoj tek banja sot. Dhe E, të pak të një oti ka qërë në banjo, imi ka akoma ke dhoma, nuk e ka bërë rukëtimin. jo, ai është i detyruar, i ka ti e bile se dhe miq që kishim këtë javë, se ti e di shumë mirë që kishin të ftuar që kanë ardhur nga Shqipëria. Edhe e përdorën kremin e rojtjes edhe tha, oh, tha, po këtë kyqe nga kremi Epa mirë. me Dhe duke, do me thënë duke cilësia dhe nuk ka nevoj që të bëjnë shumë publicitete, do me thënë, por janë disa produkte që janë për burrat, nuk e di, unë kam mundësin që ta shpërndaj ekranin, me që se kam... Po, mund të hapim me ekranin dhe mbasi ja tregon si shna e shpjegove në tjetër. Po, se dhe erdhën e parë ishte shumë e thjesht, do me thënë mënyra e, besoj që mënyra e shpjegimit me imazhe, se është flet edhe më shumë, edhe kur i tregojmë këto gjëra kështu është edhe më e thjesht, po shkojmë direkt tek skin care, edhe grown well, quen produkte që janë për burrat. Edhe duhet të themi edhe një cilësi tjetër, sepse kemi dhe shumë burra që janë këshilltarë në Arbonne, edhe bëjnë dhe promovimin dhe publicitetet dhe videot që ne shikojmë janë këshilltarë, sepse Arbonne, si që din dhe ti, nuk paguan njerëz për publicitet, po janë njerëz të thjeshtë, janë këshilltarë, janë ambasadorë të Arbonne që bëjnë dhe publicitetet. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Do me thënë, kjo është seti për burrat, do me thënë, duke filluar nga pastrusi, që është eksfoliant, do me thënë pastrus në thellësi, pastrim dhe riparim, si themi, të poreve dhe të mbeturina që ngelen duke i pastruar në thellësi këto, edhe eksfoliantin e kanë brenda, si që thash, edhe pastrus edhe eksfoliant, sepse, si që dim që me zorë po i fusim në këtë rrugë, kështu që mos i japim shumë etapa, se jo i humbasim fare. Sa më pak. Edhe kiti i fundit që ka dalë për derma rezultë është edhe për burra, do me thënë. Kjo është një veçanti tjetër që Arbonne shtoj dhe do mundojnë që të kenë ti përqendrojnë produktet në pak produkte që të jetë të cilësisë lartë, po të japin dhe rezultate pa kaluar në të gjitha ato etapat si që tam me Age Well herën tjetër. Pastaj kemi dhe kremin e syve, që është shumë i rëndësishëm, edhe ky është po me kafein, edhe me bakuqol, po sikur dhe kremi për gratë, sepse edhe ato kanë shumë rrap ose të nxirat e syrë dhe kanë nevojë për hidratim dhe rritjen e qarkullimit të gjakut. Duke u rritur qarkullimi i gjakut, ka më shumë oksigjen që shkon aty dhe shkon edhe thitha të mbeturina që janë si blu, do të thënë që bëjnë atë pjesën kafe të syrit. Dhe është e rëndësishme, njësoj e njëjta procedurë si që thamë dhe për ne herën e parë, do të thënë jo afër qepallave, edhe jo sipër qepallave, po rreth e rrotull syrit, edhe te pjesa e hundës, duke bërë vetëm duke e shty bë me shtypje me masazh të lehtë, pa du jo duke e fërkuar sepse ashtu krijojmë dhe rrudha të tjera.
Edhe është e rëndësishme që të përdoret të paktën një herë në ditë, domethënë po rekomandohet 2 herë në ditë edhe për ato. Dy herë në ditë. Po, duhet të marrin dhe ato rutinën e tyre, si që lajnë dhëmë, duhet të marrin rutinën për të kujdesur për fytyrën, në të njëjtën mënyrë pa përtuar. Pastaj kemi dhe kremin e ditës, dhe kremi e ditës është me mbrojtje nga dielli dhe kjo është shumë e rëndësishme, domethënë i ka të kombinuara të dyja me qëllim që edhe ta hidratojnë fytyrën dhe ta ruajnë dhe nga dielli dhe nga ambienti siç e folëm dhe pak më parë. Pastaj kemi dhe këtë pastrusit që thashë që është 3 në 1. Ky pastrusi është me bazë karboni thosh shqipo. Na njeri harrojmë fjalët. Është me bazë karboni dhe 3 në 1, do të thënë është edhe shampo, është edhe pastrus për fytyrën, po është edhe për trupin. Kështu që është shumë e rëndësishme që prandaj ndodhen në banjo, ndodhen në dush. Ja, shumë praktik. No, janë shumë praktik dhe janë goxha sasi e madhe, do me thënë, edhe shkon goxha gjatë, edhe njësh një tjetër karakteristik dhe të produkte tona, që ne kemi shumë pak nevojë për produkte, se janë të përqendruara, por edhe im shoqë edhe çunat e pëlqejnë shumë sepse është e shpejtë, por është dhe shumë pastrues, siç e dini, dhe për karbonin është pastrues edhe për poret e zeza, edhe për mosthariën e lëkurës. Një produkt tjetër që ne rekomandojmë shumë për i burrat, po jo vetëm, unë përdor në mënyrë të përditshme në dush, është sapuni me karbon që është shumë pastrus, edhe është me të vërtet origjinal, është shumë i mirë. Atë që përveç kremrave, si sa më përpara, do të thënë dhe herën e parë, ajo që është e rëndësishme që të kuptojmë nuk është vetëm mbajtja nga ana jashtme, por është edhe mbajtja e trupit në përgjithësi, do të thënë, ose më saktë, kujdesi nga brenda që të duket edhe nga jashtë, edhe për ata shumë e rëndësishme që të ushqehen në mënyrë të shëndetshme, të ushqehen, do të thënë, të bëjnë aktivitete fizike dhe të mundohen që të jenë sa më pak të ekspozuar në stres, sepse këto janë shumica e shkaqeve kryesore që bëjnë plakin e lëkurës dhe parakoshme. Gjitha Dhe... këto dhe zhvillim personal dhe për burrat. Patjetër, besoj që Në qoftë se duhet duhet të ecim të gjithë duhet të ecim, nuk duhet të ecim një më shumë një më pak, duhet të ecim të gjithë në mënyrë paralele, të gjitha këto bëjnë pjesë në mirëmbajtjen e kujdesit dhe është e rëndësishme dhe për ata që ta kuptoj që është e rëndësishme 5 minutat ja dedikosh vetes tënde, është të duash vetes tënde dhe ta paraqitesh atë në pamjen e jashtme duke qenë dhe më mirë ti me veten tënde. Pastaj janë dhe ato produktet e tjera që kemi po që i përdorën dhe për burra dhe për gra, si që janë pasta e dhëmbëve, si që janë lipstick për tharjen e buzëve që shumë burra i përdorin dhe i blejnë. E kemi dhe tek Dita, përpara se të shkosh tu, unë se nuk e mora unë mbase nuk mendojnë gjithë si unë, po këto hapat me këto produktet për burrat, cilat janë hapat? 1, 2, 3, 4 që duhet përdoren? pastrusi, kremi i syve, kremi ditës. Edhe gjatë dushit të la. Po Që duhet i kënë të letë burrat nuk e di, unë është nga që dua që ti stimuloj një qik. Nuk e di, unë shkreti si pare. Nuk e di, unë shkreti Ai dhe. mendojnë të gjithë këta, por edhe unë gjithmonë e kam menduar këtë. Pse çdo gjë është më e lehtë? Po nëse fletit ti një Kur ta burrë gjesh, na ka thua edhe ne. më të vështira. Kur ta gjesh, na thua edhe ne. Ja, kur ta gjej me ureka, do e ndaj me të gjithë. Okej, super. Atëherë shumë thjesht, paga shumë tre hapa. Vetëm duhet i mbajmë tek banja, aty ku ata i bëjnë rutinën e Është si puna e pastës së dhëmbëve, në qoftë se e furçën e pastën i kanë aty nuk harrojnë, po si patën aty do edhe mund harrojnë. Arsyrin Janë nga disa fondi. zakone, për çdo gjë është e rëndësishme që të bëhet zakon, siç kemi thënë zakonet e mira bëhen gradualisht. Kështu që duhet pak durim,
Edhe zakonisht merë trader në 4 javë që zakone të bëhen me një ferë të nguliten edhe të ngelen zakone të shëndetshme. Kështu që është e rëndësishme që të fillojnë gradualisht, të fillojnë dhe pastaj e shikojnë, sepse e shikojnë dhe ndryshimin tek vetja e tyre. Kështu që bëhet rutinë, siç bëhet siç tham për larja dhëmbëve, nuk ka nevojë të kujtosh të larë dhëmbët, sepse është bërë rutinë, sepse ka filluar që në femëri. Dhe pse ne bënim shaka pak më parë që po si kujtove nuk e lajmë, por është thjesht edukatë dhe është një vesë i mirë që duhet ta marrin të gjithë dhe të kujdesen për lëkurën e tyre sepse po sikur dhe gratë dhe ato ka nevojë të ndihen mirë, të ndihen të pëlqyer, të ndihen të bukur se jo dhe të ndihen tërheqës. Patjetër. Mendoj që është shumë e rëndësishme edhe për burrat si për çdo njeri besoj, se ti e shpjegove shumë bukur që nëse ndjehesh mirë jashtë, patjetër merresh me zhvillimin tënd të brendshëm, patjetër që do bësh një burr i mirë për veten tënde, pastaj edhe për familjen, edhe për njerëzit rreth e rrotull. Kështu që çdo gjë është ka do hapat dhe ecurit e ty e procesit. Okej, okay, do ndash diçka tjetër me ne, Dhe mos shatërshtoja vetëm dy produkte që burrat i përdorin shpesh dhe i marrin tek kujdesi për trupin, do me thënë, që është shea butter, që është lipstick për buzët, e përdorin shumë fare dhe sidomos jo vetëm gjatë dimrit, po dhe gjatë verës është e rëndësishme që ky produkt të përdoret sepse buzët janë pjesa që tregojnë edhe deshidratimin e trupit tonë. Mirë po kjo është një shenjë e vonuar, si i thonë, kur thajnë buzët, do thotë që ne jemi të dezidratuar ka shumë kohë, kështu që është e rëndësishme që ti mirë mbajnë këto, sepse është buza është ajo pjesa që lidh, si i thonë, pjesën e jashme me pjesën e brëndshme, me mukozat e brëndshme të gojës, kështu që është e rëndësishme të kujdesim për to, sepse ka dhe shëndetin e tyre që është e rëndësishme, do të thënë që të kesh buzë të shëndetshme dhe jo të çara dhe jo të plagosura dhe jo të thara. Edhe një tjetër produkt që është po me shea butter është deodoranti që është universal, edhe burrat e pëlqejnë shumë këtë sepse është neutral si erë, edhe është shumë e mirë dhe un kam shumë klientë që janë që komandojnë të produkt, jo vetëm gra, po dhe burra, me qëllimin sepse kanë bërë për shembull kirurgji të ndryshme në nivelin e sqetullave, edhe kanë hequr ganglionet dhe tani çdo produkt për shembull që është në spray ose që nuk është botanik, ju bën puçra. Kujdesem më pak për fytyrën, po bëj më shumë sport sepse kujdesem më shumë për muskujt e tyre. Edhe kjo është shumë e rëndësishme dhe ne kemi një gamë komplet që është True Sport. Edhe kjo është edhe para së pasi të bësh sport, edhe mbrapa, dhe nuk është vetëm për burra, por burrat e përdorin dhe çuna domethënë e përdorin shumë sepse kujdesen më shumë për punën e strukturës. Kurës të jashtme dhe Muskujt. muskujt. Edhe ka nevojë për energji sepse gjatë sportit humbasin lëngje dhe me anën e këtyre produkteve, domethënë kjo është për hidratim dhe këto të tjerat me radhë, janë shumë të rëndësishme për punën e qenies mirë, siç thamë, duke filluar nga brenda dhe duke u treguar pastaj edhe nga jashtë. Okay, super. Si gjithmonë të falenderoj, do edhe manim të përqëndruar edhe kësaj, nëse dikush që po e ndjek, do të di më shumë rreth produkteve, pa tjetër që mund të kontaktojnë edhe ty edhe mua, nuk ka problem, edhe mund të drejtojnë pa tjetër të këto produkte shumë cilësore, dhe më vjen mirë që po bëjmë edhe më shumë në fakt live dhe kam një nga planet e mija për ti përfshirë edhe burrat e shkollës së jetës, sepse gjithmonë jemi një shoqëri e plot kur të gjithë bëhemi pjesë e gjës. Kështu që besoj, shpresoj të ketë qenë e vlefshme, jo vetëm edukimin që ti ndave me ne për kujdesin e lëkurës që është shumë e rëndësishme dhe të bien por disa mite që burrat nuk duhet ta bëjnë këtë vetëm pjesë grave, nëse ti e bën të vënë një label të negative bla bla bla. Ato janë vinë gjithmonë nga pa edukimi dhe mos zhvillimi të mund, sepse njëri edukuar që kujdeset për veten, asnjëherë
duhet e cina të gjë dhe asë njerë nuk ka pse të shqetsoj për asë gjë tjetër. Kështu që shpresoj të kënë qenë të vlefshme, unë falenderoj që erdhe me vrap, Tani u edhe vazhdo. qetësova, që pari isha flak e kuqe, po tani e më mirë. Shfare në Zoom vetëm një dritë është këtu, kështu që kjo është gjëja e mirë e Zoomit edhe unë doja në fakta, Joninda, nëse do të ikësh, mund të ikësh, unë vetëm doja të përmbledhja pak ato informacione që unë po jepja për platforma në mënyrë që njerëzit ta marrin ato informacione në plot. Shumë interesante edhe për mua. Se je e mirëpritur të rish apo do ikësh, unë të falenderoj si thash edhe do vim përsëri dhe çdo gjë është e përcaktuar për të folur më shumë rreth produkteve për shëndetin si thamë, sepse vetëm me nisëm bisedën, patjetër ajo do atë kohën e saj në mënyrë që ti prekim gjërat jo aq shtell, po edhe jo aq siptas. Në mënyrë që të kuptojmë se domethënë pse janë të rëndësishme dhe pse kjo pjesë është e rëndësishme dhe një pjesë shumë e rëndësishme, një fushë shumë e rëndësishme e jetës. Kështu që atëherë un po mbaroj me LinkedIn-in kur ti u fute isha tek pjesa e LinkedIn dhe do thënë në fakt që LinkedIn-i po merr pak a shumë ata fytyrën e Facebook-ut, sepse si thash njerëzit kanë kuptuar që ana personale patjetër ndërton lidhjet me njerëzit, me lidhjet bëhen më të forta, pastaj përbashkëpunimet të tjera. Kështu që pak a shumë në LinkedIn në fakt është pak Facebook-u i shumë vite më parë kur ti shikon nëse një nga connection të tua ose njerëz që ti ke në network-un tënd, për shembull ka pëlqyer një post të dikujt tjetër, kështu që ti e merë ato notifikime lartë tek postet dhe tua. Nëse do ti qoja në rraf, se cilat platforma janë 1, 2, 3 në bazë të reagimeve të shpejta të përdoruesve të këtyre platformave, do thoya që Instagrami është i pari, Facebooku është i dyti, LinkedIn-i është i treti. Nëse merrni mesazhe me njerëz në LinkedIn, patjetër duhet prisni një ose 3 ditë, se përsëri atje ne kemi njerëz në kualitet, jo kualitet njerëzor, po kualitet profesional, njerëz më të zënë, patjetër që nuk futen në platform çdo ditë, siç mund të jenë platformat e Facebook-ut apo të Instagramit, kështu që duhet të dim edhe pritshmërinë e bisedave që ne bëjmë në këto platforma. Tani, për ta përmbledhur, nuk po i mbase TikToku është gjëja më e re, është platforma argëtimi. Kështu që prandaj po thithet edhe më shpejt, sepse gjithmonë njerëzit janë të tërhequr rreth argëtimit. Në fund të ditës dua të ha, mes dua të mendojnë shumë për ditën, për atë adulting që i them unë, për përgjegjësitë, për gjërat që kanë për të bërë. Kështu që kur futesh në TikTok, patjetër që është platform video, nuk mund të bësh posta atje, atje bëjnë vetëm video. Me patjetër me caption, me të shkruara, me muzikë, çfarë të duash. Me lip syncing, aty po testoj unë zërin. Kështu që pa tjetër që nëse dita miksosh mirë me këtë kontentin e tjerë që ti kryon, me kontentin gjithë platformat të tjera, pa tjetër që da tje ke një audiencë më të re, pa tjetër, fëmijët e mi, ma më një mua se qëfar do ti mama në LinkedIn, sepse atje ka njësur platforma me adoleshent dhe para adoleshent, që kanë qenë në Snapchat, tashmë Snapchat i po merë pak, po bie pak niveli i vëmendjes dhe janë të urur të gjithë të pavarësish moshave në TikTok. Sepse si shtash, atje ti ke edhe informacionin shumë të kondensuar. Videot janë, më e gjata është 3 minuta. 3 minuta, më duket 15 sekonda është e dyta dhe para 5 sekonda. Nuk jam e sigur, po e di që limiti është 3 minuta. Kështu që patjetër që aty edhe informacionin duhet ta japësh të, domethënë të shpejt. Por për shumë njerëz e duan sepse sot me mbi informacion mund të edukosh shumë mirë dhe në fusha të ndryshme. Por gjithmonë nëse kërkoni që një video juaj të shkojë virale, patjetër duhet të jetë argëtuese. Sepse si thash zakonisht videot që bëhen edukuese nuk marrin as shumë shikueshmëri sa ju do doni, por përsëri varet për çfarë përdorni. Si çdo gjë duhet të qartësojmë synimin se përse ti je në atë platformë apo në këtë platformë apo në atë platformë. Nëse do të zhvillosë mërmarjen tënde, patjetër mendoj unë duhet të rrish besnik atyre vlerave të brandit tënd, të markës tënde, dhe patjetër ti përdorësh platforma në ndërthurje me njëra tjetrën për të mbajtur gjithmonë audiencën tënde duke u edukuar, informuar, inspiruar dhe argëtuar.
këto janë para shumë se çfarë kërkohet në këto në gjithë këto platforma. Pastaj pjesa tjetër, kjo është mënyra organike e dritareve të hapura që ti mund të konektesh me njerëz dhe mund të rishësh audiencën tënde. Ky është trafiku i papaguar. Por patjetër që trafiku i paguar në gjitha këto platforma ti mund të bësh reklama. Dhe reklamat, siç thash, është një pjesë tjetër që në bazë të nivelit të supermarketit që ti ke, unë gjithmonë i sugjeroj supermarketeve që duhet të përdorësh një herë anën organike dhe pastaj patjetër kur ti të rriten fondet apo ato të ardhurat që ti do kesh në biznesin tënd, patjetër që ka vlerë që ti të investosh në në reklama të paguara, sido qoftë nga Facebooku, nga Instagrami, të gjitha kanë reklama. Se pa tjetër reklama është shpirti i tregtisë, më ka thënë mua njëherë baba im, sepse ai është marrë me me projekte ndryshme gjatë rrugtimit të tij. Kështu që pa tjetër që vizibiliteti paguhet. Kështu që tani më shumë e kemi po e shohim që edhe në Facebook, si thash, pak a shumë trafiku që ti duhet të paguash, po do rritet dhe më shumë nga çfarë ka qenë në vitet më përpara. Kështu që pak a shumë kështu funksionon këtë platforma. Google-i është i mirë, apo reklama në YouTube janë të lidhur me Google, ato bashkëpunojnë të dy. Facebook-u është i lidhur me Instagramin, TikTok-u është veç. Kështu që nëse i do të bësh reklama në këtë platforma, duhet të dish se për çfarë dhe për dhe si dhe çfarë synimi ti ke. Nëse ke një biznes lokal, pa tjetër duhet të bësh reklama në Google, sepse njerëzit të Google-ojnë. Për shumë, këtë pyetje e bëri Valbona, nuk e dija po më ndjek, po nëse ke një real estate, të ofron shërbime real estate-i, pa ka shumë ajo është më shumë një biznes lokal, kështu që pa tjetër që ti duhet të, jo pa tjetër, po pa tjetër është një mundësi, se ti do të shvillë të rrisësh biznesin tënë, që strategjia e mirë duhet të jetë në Google, sepse njerëzit kërkojnë real estate mirë mi, më shumë se që kërkojnë, shkojnë në Facebook, apo kërkojnë, më duhet për shumë një real estate agent në për këtë zonë, për shumë le temi për këtë shambull. Kështu që nëse ke një biznes lokal, Google Ads, dhe Google-i është i lidhë me YouTube-in, kështu që njëtën reklam mund të shfaqesh edhe në YouTube për të pasur një audiencë ndryshe, por ka rëndësi se shumë njerëz nuk e kanë edukimin e duhur dhe mendojnë që duhet të shpenzojnë lekë të hedhura kohë, sa lek njerëz e shpenzojnë në reklama në Facebook, duhet të marrësh profesionist për gjithë këto, se të gjitha kanë ato gleçka të tyre. Unë patjetër merr me këtë fush, edhe është një nga gjërat që unë di shumë mirë, sepse jo vetëm ana organike, por duhet mësuar në biznes, duhet mësuar të gjitha, se në fund të ditës biznesi është dinamik. Kështu që patjetër që unë investoj në këto reklama dhe në këtë fazë që jam, në fillim patjetër që jo, siç thash, i kam mësuar rrugës, sepse nëse merresh me pjesën e marketingut, patjetër që duhet të dish se si të rriqësh një audiencë më të gjerë. Kështu që hapa safi, ndihmoj njerëzit për të bërë këto reklama dhe për të strategjuar se ku është audienca, si të rriqësh audiencën, cili është mesazhi, që është shumë e rëndësishëm në çdo gjë që ne bëjmë. Mesazhi ndryshëm tek secila nga këto platforma. Por për ta ndarë kështu në mënyrë shumë të thjeshtë, nëse ke biznes online, patjetër duhet të jesh në këto platforma të Facebookut, Instagramit, TikTokut, LinkedInit, por nëse ke një supermarket lokale, fizike, restorante lokale, dyqane që njerëzit fizikisht ju vizitojnë, patjetër që duhet të ndihmoheni apo duhet të mësoni të merrni profesionistë, se jo çdo gjë duhet të mësoni. Prandaj kemi njerëz në fusha ndryshme. Por patjetër që reklamat në Google edhe në YouTube janë të vlefshme. Por siç thash, pa egzauruar pjesën falas, përse duhet të shkojmë te kjo pjesë apo jo, se në fund të ditës ne gjithmonë si supermarket besoj shikojmë rrisqet edhe do të thënë ato vlerën që ne fusim për kohën, energjinë, paratë, patjetër se futen shumë gjëra brenda në një gjë. Kështu që të gjitha këto kanë ato veçantitë tyre. Më thoni nëse keni ndonjë pyetje, kjo është një domethënë një fush tjetër, por doja vetëm t'i kapja në domethënë në sipërfaqe për ju që bëhet pyetjen se si
do të thënë po ndryshojmë të platforma dhe se si ne duhet të evoluojmë dhe të mësojmë pak më shumë, sepse gjithë tashmë jemi në këto platforma dhe duam zduam, duhet të përdorim për një synim pozitiv, mendoj unë. Dhe duke ditur të synim, të ecim me strategji, unë përsëri e them strategji, se nuk ecet kuturu, për të arritur në atë gjë që duam të bëjmë. Kështu që shpresoj të jenë të vlefshme. Okej, po ju lë atëre, ju lidhna mirupafshim të gjithë, faleminderit që më ndoqët edhe për çdo pyetje bisedojmë në komente. Mirupafshim. Mirupafshim, faleminderit.